Djerë thorës 13:05 15 minuta, një person i panjohur ka tentuar që veturën e tij ta parkojë në hyrje të stacionit policor në Tetov. Pasi që nga ana e pjesëtarit të policisë i njëjti është paralajmëruar që të mos parkohet në atë vend. Personi ka filluar t'i kërcënohet pjesëtarit të policisë. Personi është arrestuar dhe është konstatuar se bëhet fjalë për personin me iniciale FSH 29 vjeçar, nga fshati Tearc i Tetovës. Pas bardhjes së plotë rastit, ndaj personit të lartë përmendur do t'iniciohen edhe padi adekuate, njofton policia e Tetovës. Pjestarët e policisë nga stacioni policor për mbikëqyrje kufitare e Mazraq, dje rreth orës 19:50 minuta, në vendin e quajtur Livadi i Gegës, me lokacion diku në mes të fshatit Drutok dhe fshatit Jelovc, kanë takuar dhe ndaluar veturën e tipit Mitsubishi me 4 persona, si dhe ngarkuar me 1 metër kub dru për ngrohje. Vetura ka qenë drejtuar nga personi B.A. 74 vjeç nga fshati Reçani i Gostivarit. Kusi i bashk udhëtar kanë qenë A.R. 50 vjeç, B.N. 56 vjeç, si dhe J.H. 41 vjeç, të gjithë nga fshati Reçani i Gostivarit. Të njëjtit nga ne e pjesëtarëve të policisë janë arrestuar në stacionin policor në Gostivar, janë mbajtur deri në zbardhjen dhe dokumentimin e plot të rastit.